Ai, si njeri, po le atë punë mo. Po qysh me e lonë bre? A pe sheh? Çka ka në gjendje me bo ai? Oh, me ka me dit ai çka ka bo, as nuk ish ardhë. E pruni punën, e me shku çika e tij, e me fol me to për marrëzinë që e ka bo këtu. Inshallah nuk ka bërë nusja naj sen. E qysh po menon? Tek se lypi nusja qashtu me shku, po tutna mos po nalet krejt, se fort mërzitshëm e pash. Nuk e bon nusja jonë që të jo, nuk o qasi njeri. Boll po tutna. Hiç mos e vraj menën bile. Ajo është tamon malsore. Valla s'di hiç çka me thonë. Veç ishalla e bën Zoti hajr. Ishalla. Se edhe djali tha, veç deri te dyert du me çu nusën. Shyqyr që ja mushi menën nusja me çu deri qaty. Se edhe djalit i ka mit hatri kogja fort. E di, oj gru, e di. Edhe ajo munojke para meje, kishe një ku mërzit. Po, e kum po që edhe atij i ka met hatri kogja fort. A po e sheh, sa t'jeton njeri, ka m'u ballafaqu me tanat. Po qëta gjithmonë ata të moshmit kanë thonë se njeri shumë mëson pej jete. Po vëlla, bash qashtu ish. Oshe. Fal ti njeri. A po më duket a u vanu djali. Po ku me dit, ka ardhë u nalë te naj sebep. Po thua? Menja po ma merr qashtu. Valla qysh e njoh une, nuk ma merr menja që nalet dikun ai.